Faleminderit, zotë drejtar. Bekime e ka fjonën, pastaj sa i të. Pa, të ka pëlqyë që është një tjetër të dilë më rëvjonën, këtë të nërëne. I faleminderit, Kryesus, nuk e pota me në me dorë, po i një ranë që ti e boni, që ky me këtë cilë që me bënë, po të regonë që është i një ranë dije edhe një ranë cilë, në dyot. I një ranë dije se thot që unë e kam provoj. Paso ka provoj këj vetë edhe shkollim, unë e kam vetë shkollim vetë. Qaq. E dyta, unë nuk thash kur zhët jetër pas asoj që e ka shkru këj vetë aty. 60% në zanëzve kanë ngelë gjithar të barë. Kjo është shqetësuse për mu. A banë këj ndrimin e drejtarve, por këj se ka bon drejtimin e drejtarve, na e kemi kërku, këj se ka bon. Tash, pse kërkojnë më lagimin e ti, banë fjallë, me përmeni me vota. Unë e kumë vota për i qytetarë, me vota qytetarë një mërtu. Këj zëtë një i ka posë vetëm 13 vota e gjysë. Edhe ata 13 dyshushme gjysë i gotë vetën. Falem diret, sa i ti? Urlo sa i ti? Gjaj. Unë po drejtojmë juve, Zotë Kryesus, edhe ligji për veçeverisje, edhe regulorët, edhe statuti ju obligon që të mbroni antarin e kuvendin nga fyrjet jashtë antarve të kuvendit civil. Këto që i tha Gimberisha janë fyrje dhe aq ma ke, Zotë një drejtor, që ton diskutimin e ke thonë sahet, që ketë s'ken diskutimit mijat, dhe më thonë, ky është problemi, ju lutëm. Jemi para incizimit direkt, drejt për zdrejtit që dihune, qytetarët në ndjekin dhe shqyrzotit që edhe incizohën këto dhe shkruhën dikon, unë e kom thonë që i kom marrë vetëm dy segmente. Nuk thash e kom analizu krejt materialin. Dy segmente. Ata që janë ekonomist e din, kush do me nxjerr një analizë për diçka që ati i vynë, për qëllimet veta, a i ko drejt me nxjerr dhe rezultatet janë ato. Por si që duke, Zotë një Kryesus, ne kemi orë para në situate një dilemë shumë të madhe. Ose duhet të mos flasë me heqë, se po në sulmojnë drejtartë, ose para se me hymë ledhe, do të mi veta, Zotë një, qka do të me thonë bre burra, se ky pe përdor bre burra, që na të flasëmi se për ndryshe, mos vetë, vaj halli se ku do dalmi. Kjo nuk është në regullë. Po pse së është në regullë? Nuk është në regullë pikrish për shka këtë neglijencës dhe pa përgjësis të këti kuvendi. Për arsye se dikush tjetër ka mendu për punën dhe minë vajtën e këti kuvendi, jo na. Ka menu aj që e kanë zirë ligjin për veçeverisje lokale dhe ne një dhetër thotë, kryetari dhe kuvendi, asë një organ tjetër nuk e njef ligji, asë një drejtor nuk e njef ligji. Bili-bili, na nuk kem të drejt në bostë ligjit, asë na, asë ju s'kem drejt me komunikun me zvetë. Asë une me dvetë, asë ti me më kalëzu. Oshtë kryetari, aj i cili duhet në përgjigjit. Oshtë drejt e kryetarit me delegu kompetencën e obligimet kretë, po kjo zëtë nja, në vend se me në të qërtu neve, le të shkëllet të qërton guzov kryetarin, e kryetarin neve. Po të ashtë pipet shansa këtu, edhe të ashtë del me gjana të pacëndrush me gjajtë. Gjajtë se na vërtet kur gjëzdim. Nuk është e sakë. Nuk është e sakë. Asë zhe ma thuj zëtëri drejtarë, qka kom thonë, qka nuk shtrunë këtu. Në ciklin e, në nivelin e parë, i kinë, orë të pa mbajtura, mos ma pështjelni me në zonë sa. Orën e pa mbajtur e ka mungu mësusi, arsimtari, profesori. Nuk ka konë mësim a i zotnia, se një orë e një klasë i ka 40 në zonë sa, në spohim atje. Shumë drejtë. Se sonë zonë sa, po janë 903 orë që mësim dhënë si nuk i ka majtë. Dhe mos t'i këthemi edhe njerë totalit se asgjë nuk mund është me kontestu për e asoj që këmë thonë unë. Në kuptimin e një analizët të pasojës, nuk i kom kontestu rezultatët. Dhe zotëri Kryesus, nuk është herë e parë që ne akuzohme që i bojmë politikë që jemë të thirën për me bojmë politikë. Po pikrish drejtorat bojnë politikë dhe na të regojnë se qësh i kanë morë votat e kuj kanë morë, qësh i kanë vjedhe, kuj kanë vjedhe, kuj të shërbejnë dhe bojnë krasime, me kene bojnë drejtori krasimin, ju kur i një konë, kush janë ata jo? Kush janë mërë ata jo? Ju i një drejtor, i drejtorist të arsimit Ferizaj, kush janë ata jo?
Po hajde që pe morëm edhe këtë krasim, po ju jeni pe 2007 në pushtet. Sot jemi 2013, një lutëm. Ju keni bo krasimin mes një viti, para prak dhe këti viti, po shka lidhet me ata që në konë para juve, shka kanë bo ata. Dhe do tishte jo normale, nëse një shoshri me ndonë zhvillimin e soj se që shë konë para 10 vjetë duhet me konë dhe tashtë. Po vetë procesi i zhvillimit shoshris në tanë si, duhet tesë dhe pa tjetër ko me hecë për para. Vitin tjetër, do t'jeni ju drejtor, do t'osh dikush tjetër, pak është me rëndësi, po sukseset, rezultatet do t'jeni matë mira, matë preqme, për shkak se kryhen shërbimet teknike, marohen këtë shkollat, plëtson kushtet, plëtson kabinetet, dhe së mund të thirët dikush se ti si ke posh kabinetet, une i kom sërë. Jo, jo, kjo është gabimi madhë. Dhe aqë ma pak, juve nuk ju lejot, ju të aboni këtë krasim. Për asë ju se nuk jeni të thirën. Ju jeni për të najdo një informat neve, për dhonë skjarime ato që ne i dim. Unë asë njerë nuk pretendoj me i ditë ma mirë se jo. Unë e di që ki vjetë ma shumë përvoj se sa ndashtë allë që i ki kretë. Këtë është e sakta. Po problemi është mënyra komunikimit, mënyra shtrimit problemit dhe mënyra e qasës të problemit. Unë ju qasa një problemi nga kondi që është shumë e sakta. Mun ka interesu nivelli i nëzazve shkëllqyshëm. Më interesu një dhe tjerë, po shumë. Atër do të dytjet me folë për këtë materiale. Edhe nuk mund të thush ti se nuk o kështu që këni shkru. Do më thonë, në nivellin e por jonë 60%, në nivellin e 2, 32%, në nivellin e 3 jonë 15%. Kjo statistikë, kësojës mund me igna, jakojtë ja gjimberishës, apo se e krasni që të është pak problem. Por ju lutën, keni kujdes në mënyrën e komunikimit. Ne mund të gabojmë, kem drejt me gabu, ju s'duhet me gabu. Dhe në nuk e mështes nëse i pari gabon, me zdo kush duhet me gabu i pari. Nëse kanë vjedhë ata para juve, ju s'duhet me vjedhë. Nuk është arsye, keni vjedhë dhe ju, po të hajtë po vjedhë me edhe na. Dhe më thonë, së është në regull kje punë. Sajtë. Urë në Faruk. Onë shumë rranë, tash me ju përgjigjë një fjallori t'il, edhe në momentet caktume, ndoshta përhirë të ndërgjegjës, edhe përhirë të respektit, ndoshta nuk do të me akthy, dikuj ashtë të qyshe meriton. Unë e thash, që është brengët gjithve, gjendja në arsim, është brengët gjithve gjendja në arsim, sepse aty kemi fmit ton, edhe është interesi ynë që atjetë në bëhet një arsim cilësor. Ju lutëm, kur në zonë se të hënë në brenda o borit shkollës, nëse fmis i ndodhë dhe qka, për gjithë është personeli arsimor aty së bashku me drejtorin. Dhe të thët, aty ata janë kujdestarë, edhe duhet të arrujnë atë nëzansë. Mund ndodhin rojet, mund ndodhin edhe diçka tjetër ma e keqe. Mirë po, mund ndodhin mënyrë individuale, edhe kujdesi i arsimtarit, edhe qëllimi arsimtarit edhe gjithë neve që so ma pak dukuri devionte të ndodhen. Jo lutem, nëse ajt personel arsimor i cili mban procesin e arsimit edhe lejohen dukuri devionte për gjithës janë ata. Unë jam për gjithës në shpe, jam për gjithës edhe në qytetë për sjeljet e fëmijës temë. Mirë po, për gjithë mrena, është prindi, është edukatori, është profesori se vetë profesori, unë e konsideroj që është një figurë e shejtë i cili ka për obligim edhe mendoj që ai duhet cilët njësoj si kur unë mrenda kohës arsimit, edhe mbranda asoj kuet dhe e rëso zhvillohet aj proces mësimur.
E kemi çështjen e përdorimit lëndëve narkotike. Jo lutem mos brenge krejtve. Edhe për këtë arsye unë mendoj, edhe nuk do ta zgjas që është detyrë e arsimtarëve që në për shkolla të bojnë të pamundërën që të mos ndodhen këso dukuri devijante, është për të përshëndet ai aksion ose ajo pun të cilën e ka bo policia, se unë edhe vetë kom kërku që në për shkolla edhe të ketë persona cilët do t'i shikojnë këto dukuri devijante. Sepse nëse tash neve na i morrin në rini në këtë formë, se dikush e ka për shkak të profitit edhe ta merr fëmin, edhe ta myt fëmin, ne këto gjëra duhet t'i kemi parasysh. Drejtar, nuk ju lutem, mas pokti kam nevoj ta politizoj këtë çështje. Edhe për një fakt po të tham që prej shkollës bujqësis apo prej mjekësis, sot është ka shku në pension profesori, nesret ka ordën është prunjeri pa konkurs, pa kurgjoveq, edhe shumë rastet tjera për cilët i dim. Faleminderit. Faleminderit. Farok, dikush tjetër a dëshiron të diskutoj? Nëse jo, atëherë drejtori edhe në shkallim të shkurt. Faleminderit për gjitha, për them, serios. Shikoni, nuk është mirë me përdor fjallor fyusë, është shumë e vërtet. Unë jëmë plotësisht me ju. Ju jeni këshiltar të zgjedhur, ne jemi të emëruar. Edhe ne kemi dinitetin tonë, kemi personalitetin tonë që reflektojmë, a? Kujtë jam mërmendja se këshiltarë jëmë bi drejturin, se drejturin bi këshiltarin gabon, se si vlera, si njerës, jemi dëshmuar se cili. E kemi një biografi që e lexoj dikush mra pa nesh, me krejt kontributet edhe në gjitha segmentet, edhe të profesionalizmit, edhe. Unë, zotë Zahit, sërish po të përmeni e në se jemi ma gjatë unë e ti këtu, unë e desha vetëm një them, një fjali në të rafsh. Një fjali, ja. Kure morim dhe krejt këtu, se unë nuk eshë, unë e ku morë krahasimin me vetë vete, me vitin e kaluar, gjusë vjetur në parë, 2011, suksesi përveç në nivel që e kemi, po në tërsi, shkollës, komunës, Ferizaj, është maj mirë për 0.02%. Numri jorëve të humbëra, është maj mirë, ma pa kemi jorë, të humbëra prej mësimënëzve, dhe mungesat në tërsi përveç nivellit që përmenim, kemi ma pak. Këto janë shenja që do të shkojmë drejt përmirësimit dhe stabilitetit. Është shumë e vërtet që e tha Zoti Guri për atë që ka ardhve, është mirë me shku deri në fund me këqyrë procesin. U pranun kjo zotëria aty si iku në pension. Drejtori shkollës e ka të drejt një muaj ta angazhoj XY-nin dhe të shpallet konkursi dhe në konkurs të bëhet emërtimi se nuk mund të bëhet kontratë e punës o burra. Po, të mos mbetet tri javë, të mos mbetet një muaj, ajo paralele, pa dhe mësimëdhënës, ose ajo klasë, pa mësus, e intervenon se rastet e ndryshme, si do mos kur jemi të pushimet e leoniset e tjetë, po të gjithë kalojnë për filtrin e komisionit për pranim të kuadrit, për mes konkursit, qoftë për hershëm, qoftë në zavendësim. Ju faleminderit. Faleminderit, drejtar. Urna. Përshëndetje antarët të nderuar të kuvendit, gjithashtu dhe qytetarët të Ferizaj, suksesin që përparaqet drejtori i arsimit me shifra 0.02%, këto janë shifrat pa përfillshme. Si pas këti, ky sukses nëse për cilët, nëse shumëzojmë edhe 10, na vijnë 10 vite për më bon 0.2%. 100 vite, 2%. Do më na du me pritë për 100 vite për më përmisu asimi në komunën e Ferizajt. Kjo është e pa kuptueshme. Më të vërtet, këto janë shifrat pa përfillshme. Ju qytetarët e nderuar e dëgjuat dhe merët fjallin e detyruit kur tha arsimin në komunën e Ferizajt ka rritë rezultate maramense.
Une pecike vetëm suksese në shkollën e mesme, ku thuhet se 40% është pozitiv, 60% është suksesi i pamjaftueshëm. I pamjaftueshëm do të thonë me nisha. E nuk e di fare rezultati është fare të arritura marramendse. Vlerësoni ju. Ju faleminderit, doktor. Unë mendoj që askush s'mund pajtohet me atë se gjendja e arsimit në komunën e Ferizajit është në nivelin e kënaqshëm apo është mirë. Dhe kjo çështje le shumë për të dëshiruar, sepse pavarësisht që dikush mundohet më lavdruar, dikush më kritikuar, gjithë e dim realisht që s'është mirë. S'është mirë në kuptimin e cilësisë, jo aspektit teknik. Në aspektin teknik vërtet është përmirësuar shumë. Po megjithatë kjo është një informat, nuk kem nevojë as me votu as kur gjë, mund ta tejkalojmë edhe vazhdojmë me pikën e 10. Propozim vendim për ndarjen e 52 banesave të cilat janë në pronësi të komunës. Për këtë çështje është diskutuar edhe në komitet, ka pasur edhe vërejtje edhe pajtime edhe kundërshtime. Megjithatë ne kemi formuar një komision për ndarjen e banesave në bazë një liste që e keni marrë, jo bëhet fjalë dikon për 52 banesa të cilat i ka paraqitur. Nuk e di tash kush drejtori, cila drejtori, por megjithatë komuna i ka prezantuar, bëhet fjalë për dy objekte, njëra në rrugën Vllazët Gërvolla dhe tjetra në rrugën Ahmet Kaçiku. Në ndërtesën e parë bëhet fjalë për 11 banesa, pra te rruga Vllazët Gërvolla dhe në ndërtesën atje për ballë policisë ose rruga Ahmet Kaçiku bëhet fjalë për 49, gjithsej bëjnë 52. Nuk e di sa qëndron fakti që këtu shkruhet edhe për katër banesa kontestuese, si kanë mund të jenë kontestuese, si duhet bëhet zgjidhje. Un kam shpresë shqetësimin tim dhe po e shpreh edhe këtu në kuvend. Paraprakisht ka qenë dosht ne të njoftohemi se cilla ka qenë përqindja e përfitimit të sipërfaqes në secilin objekt. Sa metra katror posedon komuna aty? Në bazë kontratës në nënshkruar në zyrën e prokurimit për marrjen me koncesion ose ndërtimin me koncesion. Këte nuk e dim, dhe unë personalisht nuk e di ja është këtë numër i sakt, asë është i sakt, po bëhet fjallë për këto 52 që janë paraqit me metra katror, me domanë rënditje, edhe kërkesa është që të merët vendem për këto, duke mës e lonë anësh edhe sigurisht që është obligim besoj me që është kërkesë edhe e kuvendit që të paraqitet pasuria në tërësi dhe besoj që do të paraqitet edhe këto taman në vlerën reale se cila është pasuria edhe në këto objekte e komunës. Dhe sigurisht edhe në objekte tjera që ne e dim që ka pasë edhe objekte tjera me koncesion, ka objekte tjera të hershme të komunës që absolutisht kërkosh nuk ma evidencë, nuk e di ku e ka, edhe kush është frytëzën e pasuri, po duke pas parasysh që ato duhet bëhen në të ardhmen, ne sot diskutojmë vetëm për këto 52 që janë paraqit që janë prunë e komunës. Tjerat nuk e di se çka të ndodhë. Ademi i pore ka që u dorën, pastaj Farok. Një sharrim kështu para se të foli rreth këtyre çështjeve, unë e di se takimin e fundit që e kena marrë na, unë kam kërkuar të futet si pikë e rendit ditës për krejt çdo çështje që i folët ju pak më parë. Mirë po fatkesisht, edhe ju atëherë këtë zotu se në seancën tjetër dhe ti për një raport pak ma i thukt edhe detal, kjo nuk po ndodh edhe sot. Mirë po, une jam shumë i pak noqën me disa çështje. Edhe pse NAV ka thonë neve se duhet të avitet raport për të çështje, këtu është vetëm një letër për cilë se mbi raportin e disponueshmërisë
së banesave në objekte të realizuara për mes proceset të koncensionimit. Lutna, kryesus, unë mendoj se për me qenë ma transparent, drejtoria e cila imbikëshyrë këto qështje, këtune kuvendorve këtu është doshtë të gjithve kja vjep nga një kontrat e cila është bon mes prokurimit edhe ati që i ka kry pun, do të kompanis që i ka kry pun, edhe të shifët të mën so ka përfitu operatori e so ka përfitu vetë komuna. Këto pe tham me një qëllim caktum. Zëtri kryesus, na kemi kërku shumë maherët, kemi kërku edhe në takimin e fundit, të i pët raport për gjitha koncensionet që janë dhonë qëto objekte në përmes koncensioneve. Që këtu fatkesisht vetëm një për përmendi mungon. Pse nuk është dhonë objekti që është karshi spitalit ose qirdhës, e cili objekt është bukur shumë i madhë, edhe fare na nuk kemi dëshmi për ato. Po janë fut këtu vetëm dy objekte, edhe këto që janë shumë pakjarta që ishe thate dhe ju. Na asë nuk kemi kontrat me ditë taman so operatori so komuna, po këtu o bo një, po tham një dëshirë vetëm e komunës, ku thëpë 11 janë në objektin Vllazërit Gërvalla banesa, ndërso 4 janë kontestuese. Pse është këj kontestim? Pse nuk është morë para prakisht ato që e thatë ju, shifët, maherët, so metra katror i konë dispozicion komuna për me ndërtu një objekt, por tash mos janë krytë të gjitha të punë, delë se 4 banesa, nësi përfoqe prej 336.80 metra katror, janë do për me bo një kompenzim qoftë operatorit nëse gjykata nuk vendosë në favor të komunës. Unë nuk e di pse lejon komuna këtu edhe na lejon neve një jazë me të vërtet me mendu se këtu ka dallavere. Unë nuk e di kontrata është bo në objektin Vllazërit Gërvalla me 04-11-2010. Edhe unë e besoj se ata njerëz që e kanë bon kërkesën gjykatë edhe kanë pranu se një pjesë e tyne është e tyne, për 2 vjetë gjyqë mos me vendosë në favor të polës ose të komunës, mu ma mërë menë se kjo është tepër alarmante. Pse institucioni komunal nuk ka shku edhe me intervenu që këto që është e të kryinë sa ma porë, por lihet në mjegull 4 banesa me 330 so metra katror. E njëta gjo është, ju lutem, të objekti me koncension në rrugën Ahmet Kaçiku. Ju lutem, asë për këto na nuk kemi një huri të manë premja fizike sa është bon. Unë vetëm me një takim, me një drejtor, apo zavens drejtor, ka qenë kështu. Nuk pëdim a o 52, a o 50, a 51, se nuk është bon premja fizike. Ju lutem. Premja fizike është doshtë më bon para se so të përcaktohet numri i banesave në kuventu. Këto drejtorit për kose kanë posë obligim moral kështo. E dyta, halona pahinat objekt 3 atje që i përshomi para policis, rrugën Ahmet Kaçiku, shifët se ka uzrupator. Vesh përshom punim e një skaj dikun, dikush ka hinja aty, dikush i ka uzrupu lokalet posht atje, a ka përgjësi dikush për këtë qështja, apo nuk ka përgjësi? Zëtri kryesus, më falë që juve për ju drejtohëm. Na për numrin e sakt banesave, në numër me 52 e kemi dit edhe takimin e fundit. Kjo është vetëm letër, nuk di shka. Po pse nuk është futën edhe dy objekte që janë diskutu këtu, që janë shumë me rëndësi, objekti në rrugën e Gjilonit, e quajtur Sigma, që është folë këtu, edhe objekti tjetër në oborën e shkollës ekonomike, që një pjesë e të në banorve që janë aty kanë pos, është realitet që i kanë pos kontrata me qeverinë e përkoshme,
Po, a duhet ajo kontrol gjithmonë me vlejë për ato njerëz? E bëj një pyetje unë. E dyta, a duhet gjithmonë ato uzrupatorë që i kanë uzrupu ato banesa, e që i kanë dhonë me qiro, edhe matutje t'i shfrytëzojnë qirot, e t'a shfrytëzojnë komunën, ndërsa komuna nuk ka gjendje me menaxhu pasurinë e vetë, që edhe më herët, na thamë urgjentisht duhet të jipën të gjitha zonat për pasunin e komunës që e ka. Ju lutem, shka unë ma shqetsuse, duhet shumë shpejt e shpejt të shifën që të qështje. Une personalisht, me 3-4 njerëz, kam bisedu banor, qoftë asojnë dërtisë, qoftë kësoj kohë, kanë thonë, maza ma keqë ka pëndodhë aty, që ka banesa që ushtrojnë veprimtari që janë ndalume aty. Edhe banor që janë momentalisht aty, janë tepër të rrezikuar prej tyre. Unë mendoj se edhe policia, edhe që ky kuvend, duhet më morë seriosisht me këtë qështje, edhe duhet me kry këtë qështje. Duhet me kry edhe për një qëllim, ne të përfitojnë ata njerë që kanë nevoj me përfitu, e jo ata tërshitës të cilët kanë një aty, edhe i kanë shit banesat me pare, përfitojnë për tëne, a rastet nuk di tashso, janë po veç ofër 500 apliku, s'kanë apliku për 52 banesa. Ju lutem, unë si delegat i ti kuvendit, korkoj për juve që urgentisht mirën mosa dhe drejtojnë të qështje. Faleminderit. Faleminderit, atëm. Vetëm një përgjigje me të mbërgjë. Unë jam zotu që do t'i siel, po realesht, pikën që heqëm nga në i ri ditës ka qenë që e ka plecuate. Sigur të ishte siel, komplet pasuria e komunës që është kërku, do të kishim gjitha objektet, gjitha banesat, gjitha lokalet, edhe do të trajtonim të. Dërisa nuk janë siel, unë nuk kam ku me morë. Sigur se jo, edhe unë jam barabar me juve, unë s'kam qasje në atë qështë. E kum kërku bile që të lisë, dhe isa e kemi morë një muje gjynë, si këna vonë. Kush të shërën të mërë fjerë, urë në Mirë. Kryesues, për hirë të respektimit të rëndë ditës, domthonë, pikën 5 rëndë ditës, domthonë, të kalum, e lam për seancën e ardhshme, ku është kërkuar tamam raportin mbi pasurinë e komunës. Ndërsa pika 9 është vendim për ndarjen e 52 banesave, të cilët janë disponim për ndarje. Kjo është bën Komitetin për Politikë dhe Financa me kërkesën e zotit Sajet Krasniqi, në mënyrë që mos merr konflikt me ligjin i cili thotë që kuvendi duhet me vendos për numrin e sakt të banesave, në mënyrë që konkursi kur shpallet mos më qenë në konflikt. Po më mërmend që është e panevojshme me në vazhdu, domoshta. Po, si kem dokumentin. Kjo flas më kot. Faleminderit. Dikush tjetër? Unë në sen. Po na bjen shpesh me dollë, po ka shumë pika edhe janë atë që interesante. Më së banë marak për kërë punë, sa arë këtë nevoj delë? Unë zdo ta përmeni si shef i grupë se zguzoj. Po, zëtë një kryesus, është mirë që komuna ka orë në situatë për të nda banesa, thuët 52, janë bolë, po në thonë prapë janë pak, në krasim me kërkesat ose nevojat që janë, të qytetarë janë shumë pak. Por, mendoj se është një ndërseancat e sot që është majtë kjo, ndërseancat që ma shumë të është folë për ligjet, aktet në naktet, dispozitat, këta ato dhe, mendoj se pikrisht të botë fjallë. Në një trej regulorës të cilën e kemi aprovu hiq ma largë se me 21 dhe të orë vitit 2012. Dhe kjo nëse zgaboj seansa e dytë pas miratimit. Dhe që në start ka shkelje të kësoj regulore. Në një trej, vendimi dhe afati i qira dhenjes, në një trej, vendimi për caktimin e banesave për dhenje me qira. Pika një, ku vendi i komunës, duke u bazuar në fondin e banesav në pronsit komunës, për gjdo vit kalenderik, merë vendim për caktimin e banesav për dhënje me qira si pas dispozitat të kësaj ligjore. Dhe qka ka ndodhë këto?
këtu ka ndodhë që kuvendi sot diskuton a i ka 50, a 52, a 100, ndërso atje ka dolë konkursi që 2-3 javë ditë nuk e di sa që 20 ditë. Kjo shkelje e rregullorës dhe nuk mund të procedohet në këtë mënyrë. Kush e ka marrë vendimin për shpallën e konkursit? Kush e ka përcaktuar numrin e banesave? Ky është kuvendi. E thot rregulloria, urdhoni. Neni 3. Unë e lexova, po e thot rregulloria. Dhe në këtë rast kemi një manipulim me ndjenjat e atyne skamnorve ose pretendusit për të marrë një banesë, se njerëzit kanë ngarruar dhe ku thot një diskutant që e tha rreth 500-ve dhe me siguri kanë aplikuar rreth 500 njerëz ose familjar ose krye familjar për të marrë një banesë e cila është shpallë në mënyrë ilegale. Besoj që gjithë jeni në pajtim se s'mund të thoni po jo, se këto e thot rregulloria. Prandaj zotni kryesues, spari duhet merret vendimi për shpalljen, për sa banesa i për me qira dhe duhet merret vendimi për shpalljet konkursit. Kur kuvendi merr vendim për shpalljet konkursit, ose të aplikimit, ose që shdo në thoni, atëherë administrata është obligume, së është një nën këtu që obligon drejtorinë administratës për të kryjt të gjitha shërbimet mbrana kësaj regulore. Dërsa këtu ka ndodhë diçka, dikush thotë po komisioni ka shpallë se komisionin e ka formu kuvendi, është e vërtet që ka formu kuvendi. Por nuk ka kompetencë komisioni me shpallë konkurs. Komisioni ka kompetencat mrena kësaj regulore për çka me omar, prej ku dhe deri ku. Dhe une po ndëgjoj se komisioni vepron. Takim mas takimi. Ne kemi diskutu se është çështje që ngarkon buxhetin e komunës. Ne nëse zgaboj dikun 11 antari kemi emnun atë komision, i kemi zxellë. Ata janë të imojnë gjdo javë ka një mledhja, ka dy nuk e di, ta kemë. Dhe ata pretendojnë me marë një shpërblim për kuvendit komunës i cili ende nuk ka caktu, për punët që nuk u ka taku me bo. Komisionit duhet të angazhohet vetëm prej momenti kur mbyllet konkursi, i merë të gjitha aplikacionit dhe fillon tash me bëhat klasifikimin si pas kriterjeve këtu mbrana. Prandaj, për qenë shumë më i qartë, unë kërkoj që mas pari të merët vendimi që ka zhbanesa për japëmi me qira, dhe dyta për shpallën e konkursit. Në të kundërtën, zotni kryesues, e kom thonë edhe në komitet, po e thonë edhe këtu. Para se me fillu me këtë punë, ne duhet të dim se kom e pas njerëz të paknaqën, për faktin se numerikisht nuk i përgjigjet kërkesave. Janë 52 banesa, pa hy ku janë, qysh janë, çfarë gjendje janë, se dhe ato pa qenë gjendje krejtësisht lira, nuk kemi të drejtë dhe zguxojmë me i shpallën konkurs, po duhet jenë të lira, cilësat mi pas komuna. Ne duhet të dim se do të kemi njerëz të paknaqën. Çdo njeni, e din Ibra që të kej ploki fëmijëve, këta s'kanë me në kollin kashtën, çdo njeni që është i paknaqën ka drejt me kundërshtu dhe në cilën do fazë të arritjes të anullon për shkak se konkursi është shpallë pa bazë ligjore. Ne po dojmë punojmë diçka që është në interes qytetarëve. Atëherë shpallet konkursi nga kuvendi, do të duhet fillohet nga pika zero. Mund ato aplikimet që janë mund të miratohen, do të thotë mos më thonë njerëzve për zot më dorëzu, por më pas duhet të caktohet konkursi dhe data e aplikimit mas kësoj date, jo ne sot po mormi vendim për mi shpal me qira, a konkursit daton që mas po këtë 20 dit, nuk e di sa. Faleminderit sajt. Për faktin se është zgjedhë një komision dhe komisioni ka qenë organ dhe është organ i kuvendit, besoj që nuk ka bënë e fashkili ligjore pëse e ka shpal konkursin, kurse nese do të mormi vendim për banesat konkret, cilat banesa me si përfaqet caktume që i kemë list. Dhe më një vëqë si numër, po edhe si rënditje me si përfaqen e caktume. Me gjitha te, nëse vërtet kuvendi me ndonë se duhet shpallet edhe njerë konkurs, absolutisht njëves në pengar, mund të abojmë, po me gjitha te është mirë sot, është mirë të abojmë sot që më stalojmë edhe njerë mas një mujë, sepse s'ke mas një logikë, pa e dëmtu gjitha ta që kanë dërzu dokumentacionin në kuptimin, po me zgjot a fatin, edhe për një periud caktume, një muja 15. Po vishpak.
Gjevdeti është këtu edhe shumë antarët komisionit janë këtu. Unë besoj që kur gjithë damshme s'kanë bo, pse i kanë prenu dokumentacionin, se kanë pas mi prenu, dikur. Pore, për ato pun që i kanë bo, duhet mi morë, sigur çdo komision tjetër që i merë, i morën edhe këta, është edhe një vendim i kuvendit që të kompenzohet gjitha komisionit që funksionojnë ose punojnë kohëtër të kuvendit, besoj që se kanë të stënë kërkush. Drejtën më do kërku të fjore, nëma. Falënderit kryesues, përshëndetje për gjithë. U tha këtu se rregullori është miratuar, domthonë që ishin muajin dhjetor aty, edhe në bazë të rregullores parashifen edhe kompetencat edhe veprimet të cilat do të ndërmiren prej rastit dhe momentit kur ajo rregullore është në fuqi. Deri më tani kjo rregullore është duke respektuar në përpikri. Komisioni i dal nga kuvendi që ju e keni votuar këtu, i ka dhënë autorizimin me vetë faktin që është formuaj, edhe që ti ndërmerë të gjitha veprimet. Konkursi për banesa nuk është shpallur pa u ditë sa kësa është numri banesave, prandaj në momenti kur është kërkuar nga ekzekutivi të dije sa është numri banesave, ato janë proceduar kryesuesit edhe komisionit, e cila është trupe kuvendit, edhe antarët e kuvendit nuk mund të nënshkruajnë konkursin për banesa, sa ja nuk është deklarate pavarësies, mirë po është kryesuesi i kuvendit, i cili me nënshkrimin e tina e ka nënshkrua konkursin, edhe është procedua pastaj veprime tjera procedurale. Prandaj, konsideroj se nuk është e vërtet që jemi në veprime procedurale në kundërshtim rregullore, edhe deri më tani, në përgjithësi, rregulloria është duke u respektuar, për këtë është edhe komisioni zgjedhur nga kuvendi që është duke bërë përpjekjen këtë drejtim. Faleminderit. Faleminderit drejtor. Urdhno. Dikush sot ditë më këqyr. Dikush, unë po pranoj që ndoshta i lexoj edhe gabimisht, por po e them kështu. Kreu 4 i rregullores, neni 11, shpallja publike, pika 1. Kuvendi komunës në pajtim me vendimin për përcaktimin e banesa për dhënje me qira të cekura në nenin 3 të kësaj rregullore publikon shpalljen publike për dhënje të banesa me qira. Dhe më thonë, kjo qka unë e thash, këtu shkrun. E dyta, neni 15, Komisioni për shqyrtimin e kërkesa, pika 1, për dhënjën e banesa me qira, kuvendi komunës formon Komisionin për shqyrtimin e kërkesave për dhënjën e banesa me qira. Komisioni Faleminderit sajt. Edhe një skjarim nëse më lejo. Është shumë e vërtet që ashtu është e përcaktuar në rregullore, edhe është shumë e vërtet që kuvendi e ka shpallur konkursin për banesa e jo ekzekutivi komunës. Faleminderit drejtore. Urdhno. Së kujtës në kushtëm në votuallën e arë. Përshëndetje kryesues, të nderuar antarët e kuvendit. Zoti Krasniqi që tha nini 3 rregullores, vendimi për përcaktimin e banesa për dhënje me qira që tha tekstualisht se kuvendi i komunës duke u bazuar në fundin e banesave në pronësi të komunës për çdo vit kalendarik merr vendim për përcaktimin e banesa për dhënje me qira sipas dispozitave të kësaj rregullore. Unë po ju them një tash publikimin e konkursit. Kuvendi i komunës së frejzojt në pajtim me nini 3, paragrafi 3, nini 5 dhe nini 11 të rregullores numër 0107 të datës 21.12.2012 për përcaktim me kushtet dhe kriterë për dhënje me qira të banesa në përsi të komunës me datën 8.2.2013 në shpallë konkurs. Në me thonë është në shkrimi i kryesuesit edhe në me thonë që e vëgle originalë. Kuvendi është. Unë përshë të komision. Zoti Krasniqi, si komision, që unë i kam drejtuar kryesuesit, i nderuar kryesuesi i kuvendit të komunës, komisioni për dhënje me qira të banesave të komunës, me datën 24.4.2013, ka pranuar
raportin zyrtar nga kryetari i komunës dhe kryesuesi lidhën me numrin e banesa ku në mbledhjen e rregull të mbajtën me datën 31/2013, komisioni kanë konstatuar që përgatitjet teknike për shpallin e kursit janë plotësuar. Andaj, kërkojmë nga ju që të ndërmerni të gjitha veprimet procedurale për publikimin e konkursit, për ndarjen e banesa me qiron e pronësit të komunës. Komisioni gjatë punës ka përgatitur teknikisht një formë të publikimit të shpallis së konkursit dhe flet konkurime për aplikim konform ligjit dhe rregullorës për dhënje me qiron e banesa në pronësit të komunës. Kërkesës sonja kemë bashkanditur një formë të publikimit të konkursit dhe flet konkurimit me respekt nga antarët e komisionit. Doshta me ta dëshmu zë t'i krasni që kuvend e ka shpallë, jo komisioni. Në që të takima? Ja, kanë dhe. Falem dhe. Kështu mës të polemizojmë shumë për arsye se mund tjetë edhe kështu edhe ashtu. Po me gjithate për mës me lonë hapsir të kontestimit nga dikosh. Kusht do qoftë që mund tjetë i pak noqër, se ka me post pak noqër, edhe sigurisht është përsërit disa herë që ka me post pak noqër, sepse në pamundësi për t'i plëcu gjitha kërkesat, pak nësia është evidente. Ne në bazë të rani ditës do të morëm i vendem për këto 52 banesa që janë përcaktuar edhe me si përfaqe për secilën veç e veç dhe do të aqesim në vëtema jem që të jepën në shfrytëzim me qëra qytetarëve të komunës Ferizojit këto banesa dhe nuk na prish punë me morëm edhe në vendem për shpallet të konkursit që mund të vazhdojmë ose të apresërismi me një aprovem formal. Po të? A pajtoni? Atëherë unë e qesë në vëtim. A jeni që të merët vendim për ndarjen ose dhenjen në shfrytëzim me qëra për këto 52 banesa që ne i posedojmë me dokumentacion në dy objektet në rrugën Lazër Gërvala dhe në rrugën Ahmet Gaçiku. Kush është tërë? Faleminderit. Për të plëcu ose për të knoqë, sa ma mirë që është e mundër në thonat ligjore, atëherë a jeni që të shpallim konkurs për këto banesa, për dhënje me qëra. Kush o për? E shpallim edhe një herë ose e vazhdojmë një laj. Më rëndësi është më një vendim për... E vazhdojmë edhe 15 ditë për shemë. Hajde, edhe 15 ditë vazhdojtë. Shkruje musë. Vazhdojmë me pikën e 11, pyetje dhe kërkesa të antarëve, besoj që jashtë sa të kena po pyetje kërkesa, por në aslan. Po mos u godni, mos u godni. Hajde. Fjallën e ka aslan Shaboni, urnë aslan. Kam një kërkesë prej Komitetit për kategoritë të dalën nga lufta. Komiteti për kategoritë të dalën nga lufta u qëkës në mbledhjen e mbajtur me datën 27/2/2013 shqyrtoi propozimin e organizatës veteranëve të luftës të u qëkës që dita e festës komunale të veteranëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës të ndërrohet nga data 18 korrik në datën 16 korrik. Pas një debati konstruktiv, Komiteti për kategoritë e dalën nga lufta u qëkës u dakordua që të përkra propozimin e organizatës të veteranëve të luftës të u qëkës dhe në të njëjtën kohë i rekomandon kuvend komunal që të miratoj vendimin për ndryshimin e manifestim të ditës së veteranëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës nga data 18 korrik në 16 korrik. Po, unë e kam fjallën mësje, unë është statutin diskutim, si dija u kry, po me shtin statut, se unë mirë me talon që të shkres. E kam, këtë shkres në zyre. E, po, e, së në drejkun. Falenderit, Astan. Është mirë që e ke parasit me kose, mas përbillimin statutit, mos unë e ndryshojmë. Falenderit. Unë në farok. Kryesues, kërkoj që si pas informatave që i kemi shiku, kuvendi komunës në e ka bërgjë edhe dhe më ditje,
si komision, për ata cilët janë komision, mirë po ka borxhe dhe poga. Prandaj, unë mendoj që si kuvendi komunës, mjetet janë të ndome, nuk ka kur farë arsye që të mos na i jepni ato mjete. Faleminderit. Faleminderit, Farok. Është një, se di, keq kuptim, mos marrveshje, pa qartësi, nuk e di çka ka ndodhur, po e di që për 11 poga, ose me ditje që janë të parapome në bazë të regullave dhe të ligjeve, kuvendorët i kanë marrë. Spo, unë i kumë në nënshkru, që ka ndodhë ma tutje, nuk e di. Nuk e di. Unë për thamë, unë i kumë në nënshkru, aqë. Pse s'jam procedu ma tutje, duhet me qenë drejturi finonës, aftë më në të regu, nëse s'jam procedu, po unë e di që i kumë në nënshkru dhe janë dërzu për pagesë. Qështja e komisioneve, më tha dhe para prakesh, po pibje me përsërit edhe njerë. Komisionet të qëllat janë të dollëra nga këj kuvend, në bazë të mledhjeve që i mojnë edhe në bazë të vendimit që është morë këto, paguën, po jo për çdo mledhje, dijet janë përcaktume. Nuk mund në ta mi mojtë gjatë mujtë dhe të mledhje edhe mi morë me ditje për dhe mledhje. Pëse është vendimi kuvendit, jo e jemi. Po, sinqeresht, unë e ka mu interesu, edhe pse e kom pyt Mustafën 2-3 herë, nuk e di që ka ndodhë për atë qështje. Po, ka ndodhë që dikush ka thonë i ku morë, dikush ka thonë si ku morë, thash nuk e di kush sa e ka përcirë. Dikush tjetër, urnatëm, më falë sa dite. Po, qështje vëndetit jo, së është jemi. Faleminderit, kryesues, unë e pesjellë një shqetësim fshatit tim, fshatit Gaçk. Edhe një pyetje po ja baj drejtorit të administratës. Ju e dini se janë dhënë një herë mjetet për ndërtimin e një zyre së vendit në fshatin Gaçk, është jek, mandej prap janë ridesinu mjetet, prap nuk është krya e punë. Unë e po thamë fatkesisht, jo fatmirësisht, është bo një renovim i një pjese të zyre së vendit. Une maherët e kumë bo një kërkes, se në një kolëm të asoj zyre që ka qenë pron e komunës, maherët, kur sërbët kanë qenë këtu, një sërb që ka qenë udhëheci paramilitarve në këtë region, ka banua të. E tashti, ato e kanë shuë dhe kanë hecë. Po, unë kam kërku, mos i janë shenimet të gjitha që komuna, atëherë ku vendi komunës ja kalëshua ti me qëra, të bëhet një ndryshim aty. Ose, zyra ligjore në ta rishikon atje, a ko mundësi mu zhvlerësu, mu anulluaj vendimi atëherë shumë, ose të shpollet interes publik i komunës edhe qytetarve ku jetojnë aty për një qëllim. Ta është të renovu një pjesë, me ardhë ju me këshyrë, është të merë pjesa aty ku ka banuën aj sërbi, ka metën qaq e vrash, qaq ti nuk di qysh ma keq, ndërso dy zyre tjera, një zyre dhe një objekt tjetër i vogën, një zyre tjetër janë gjelqerose, janë lyve, janë është bon një farë fasadimi aty. Shka dhe të thotë, unë kërkoj prej kuvendit komunal, të rishikohet edhe njëherë kjo mundësi, ose ti i pët një pomje totale ati objekti, ose të bëhet në shpollet interes publik, në të mirët aja, edhe në ndërtohet një objekti mirë aty, se me të vërtet edhe qatë pjesë që e kemi na që pak në kamit hapsirë fshatit, është bëhet të merë me shku aty, dikush e ka qitë një rrugë që i kënej, dikush që anena balt, katastrofë, nuk kanë mundësi edhe qytetartë me hinë atë zyre mi kry punët edhe obligimet që i kanë për vete. Faleminderit. Zëtë Adem, sa dhe dhe luaj? Kam një pyetje për drejtorin Ardian Ferizi. Kanalizimin e fshatin Mirosh nuk ka përfundu, është një lagje që nuk është lidhë edhe një pjesë e një lagje të hashanve. Fjolla është për lagjen Raqi, cilët nuk janë lidhë edhe me sa dion ata kanë bërë edhe kërkisa me shkrim të
të kjo. Më intereson të di që a do të vazhdojmë u realizu ky projekt apo do të ngecë aty kosht. Faleminderit. Faleminderit, sa të orna Ferenozë. E di që jem të lodhur, por e kam një kërkes për, për drejtorin e arsimit, për një qështje të një arsimtarit në fshatën Lëshkobore, në shkollën përparimin Lëshkobore. Është një shqetësim i prindve dhe i disa mësimdhënësve të shkollës për qështjen e një mësuesës lasore, të themi arsimtarit mësuesës di, ta shte një, për një kohë që ju kanë ndërprej kontrata për një diplom falsë që ju ka dollë, ta shte drejtori e ka angazhu mësusën edhe për një muaj që e tha drejtori, nuk deshta unë me ngarku këtë informatën që e patë me këtë, mirë po për mësë me zgjallë se jemi edhe të lodhër, kisha kërku që në seancën e ardhshme, na i banë me shkrim që atë çështje që e kanë shtruar edhe prindit edhe një numër i kolektivit. Edhe drejtori për cilën është afërdita Jakupi një mësuese, drejtori i ka diploma i ka dol fals, ka pushu nga puna, tash e ka angazhu drejtori edhe për një muaj. Nëse e ka drejtori a drejt me angazhu, unë s'po tham kur gjon veç më shpall konkursi ose diçka se edhe prindit e kanë çfarë çat shqetësim. Milione nuk e kisha harru, po edhe me SMS apo më thojmë se s'pe para qëtë. Kështu që tjetër s'kam ditë. Faleminderit. Dikush tjetër rreth kësaj pike nuk ka. Atëherë pika e fundit, të ndryshme. A dëshiron dikush ta marrë fjalën? Nëse jo, atëherë shpallet të mbyllur këtë seancë. Mjaft maratonike, ju falenderoj për pjesëmarrje, mirupafshim.